Hapja e urës e Ibrit në Mitrovicë për numërin 2 në qeverinë e Kosovës është një temë që duhet të trajtohet me seriozitet. Sipas zëvendës kryeministrës, njëherësh ministres së punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla, forcimi i suverenitetit pa rritur rrezikun është strategjia më frytëdhënëse e ekzekutivit. Ajo paralajmëron hapa pozitiv në këtë temë, mirëpo shton se janë të vetëdijshëm që nuk duhet të rrezikojnë sigurinë e vendit. Gërvalla për Kosova Press nuk tregon se kur qeveria do të merr veprime për hapjen e urës. Pasi thonë se në momentin kur do të ketë lëvizje, qytetarët do t'i shohin. Strategjia e kësaj qeverie në forcimin e dialogut, në forcimin e sovranitetit, pa rritur rrezikun, është strategjia më frytëdhënëse që kemi parë gjatë 25 vjetëve të fundit. Pra, ne duhet të vazhdojmë të bëjmë hapa pozitiv, ndërkohë që jemi shumë të vetëdijshëm që nuk duhet të rrezikojmë territorin ton, nuk duhet të rrezikojmë qytetarët ton, nuk duhet të rrezikojmë institucionet tona të sigurisë. Hapja në urës e Ibrit që bashkon Mitrovicën e Jugut të banuar me Shqiptar dhe Mitrovicën e Veriut të banuar me Serb e konsideron të nëvojshëm edhe shefi grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri. Për me e bo këtë pjesë, duhet do të me pas një bashkëpunim dhe bashkërendim me Shtetet e Bashkuara Amerikës fillimisht. Ura duhet hapet. Mirë po, kur të hapët ura, shteti nuk guxon me u kthy mbrapa. Ju kujtohet vendimi, unë problemin e kam, nuk e kam problemin, a hapa se ura do të më u hap, do të më na ndihmu. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe vende të tjera më u hap rruga. Ura. Unë e kam problem që më po me hap urën. E tani me dal, me thon kfor, jo nuk mundesh me kaluan ai. Çka ku po jet sovraniteti? Ku po jet integriteti? Ndërkaq, analisti politik Dritro Arifi deklaron se sprat as shumë presion të alat dhe të këntar për hapje në urës e Ibrit, pavarësisht se vendet të Kuintit dhe Kfori kanë deklaruar se nuk është momenti që ura të hapet. Qeveria Kosovës më duhet në heshtje që ta bëj këtë veprim të hap urën, por pa shumë zhurmë, sepse realisht edhe, si po themi ajo, presioni i madh që mund të ekzistojë nuk është më siç ka qenë më parë, por ashtu edhe qëndrueshmëria e Komitetit Serb nuk është e njëjta siç ka qenë më parë. Pra në farë mënyre është një pozitë e favorshme, por duhet bërë me hapa të kujdesshëm. Për hapja urës gjithsesi besoj që ajo do të ndodhë ndoshta shumë shpejt sepse është më shumë çështje humane dhe drejtave të njerëzit sesa që krijon probleme. Pavarësisht kësaj, BE ka deklaruar se nuk është momenti që ura të hapet për shkaqe të sigurisë.